një pak edhe motin e rajon se si do tjetë, kemi Tanjen që si gjithmona informon, pam vëndin ton që me sa duket do të vazhdoj tjetë në këtë situatë të rënduar meteorologike, por në rajon Tanjen që parëzot? E njëjta situatë dhe në rajon në Malinezi, edhe në Kosovë, vërshimet e lumejve dhe prejnve kanë bërë që rrugët e qyteteve të mbushen plot me ujë dhe tjetë e pa mundur që automjetet të lëvizin, edhe në ditën e sotme do të mbeten me prezencë të rishjeve Malizi, Kosova dhe Maqedonia, megjithatë kanë qenë orët e natës dhe orët e para të ditës, presim i përmirësim edhe në të tre këto vende gjatë orëve në vijim, megjithatë sërish sonte gjatë natës të tre këto vende, Malizi, Kosova dhe Maqedonia do të kenë intensifikim të rreshjeve, por duke qenë se presim rënje të mëtejshme të vlerave termike, fatmirësisht nuk pritet rreshje shiu në pjesën më të madhe të Malit të Zi do të ketë rreshje dëbore, në të gjithë shtrinjën e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut do të ketë rreshje dëbore. Termometri sot edhe në rajon ka shënuar një rënje të ndjeshme, ka zbritur vlera minimale në minus 3 gradë Celsius për Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, rreth minus 7, minus 8 në Malin e Zi, ndërsa dhe në orët e mesditës rënja do të jetë akoma më e ndjeshme, krahasuar me një ditë më parë ku kemi qenë në vlerat 12-13 gradë Celsius, vlerat maksimale të ditës së ndjeshme në Kosovë, Maqedoninë, por edhe në Malin e Zi, gjatë mesditës së sotme termometri zbret në 5 apo 6 gradë Celsius. E njëjta situatë dhe në rajon, sikundër në territorin shqiptar, edhe fundjava do të mbetet me prezencë së rreshjeve, rreshje kryesisht dëbore në rajonin e Ballkanit përgjithsisht, por edhe në tre fqinjet tan për të cilët ne japim informacion çdo ditë këtu në Dita Jon, rreshje dëbore, rreshje jo në sasi shumë të mëdha, por rreshje të paktën deri nga mesi i javës tjetër dhe shumë ftohtë fundjava në rajonin e Ballkanit. Kjo është informacioni për Malin e Zi, Kosovë dhe Maqedoni, temperatura shumë të ullët. Kam një pyetje, ta bëjte unë një pyetje? Këta nuk të lejo, me që nuk bërë sot. Po jo, vetëm ti e bëm pyetje. Unë kam dënaj që provime një jetën time, sa që nuk është problem, mund të pyesin që të dy. Jo, tani, po thoja, nëse ty do t'jep një bilet falas dhe do thoni shko tani, tani, në Tbilis të Gjorgjis. Do të shkoja me shumë kënaqësi. Sepse ndryshe nga normaliteti në Tbilis Gjorgji, sot termometri shënon rreth minus 4, që është një vlerë mjaft komode për klimën e Tbilisit dhe 8 gradë në orët e mesditës, do thosha 8 gradë pritet të shënojë dhe Tirana sot. Diell gjatë gjithë ditës së sotme në Tbilis dhe ka një pozicion gjeografik fantastik, është i barazlarguar nga deti Zi dhe deti Kaspik. Përsa i përket kulturës dhe historisë, unë nuk është kur do nisësh, domethënë. Kam edhe një dalje të tretë motit kur mbahet gjatë dhe sapo të mbaroj. Ndërkohë që ti do bësh gatë, ne do të cilëm disa pamje nga Tbilisi. Po, pikërisht tani të ditëve të fundit, pra si është Tbilisi në këtë stint të dimër, po, në të dimër të ftohtë.